Një tjeta, more vlezër. Një tjeta. Një tjeta. Ju kërkoja në qile dhe ja të kju gjeta në tokë. Qeti që nga kërkon me Katja Gjeli? Bari jam. Po jo me dhite mija. Këto janë Niko Qomos. Po amërin si të thonë? Sotirë më quaj. Do më njihni. Ta është vide u me ju ma se bëjnoj plaqë. Ne nuk kemi dalë për të vjetër aso tyre. Na pas ke marrë vesh gabim. Po a jeni komita? Komita jemi, po ti që nge Brashnjar. Ne nuk luftojmë për plaçkë, ne kemi dalë për këtë. Plaçkën e Merera, kurse këtë nuk e nxjerr dot në pazar. Ata që luftojmë për plaçkë, plaçkë janë. Pa me jep akat pagur. Me jep. Di se që shkrojtur këtu? Kam shkruar emrin tim me sojak. Pse di të shkruash greqishti? Kam mësuar në qik nga prifti fshatit. Po shqipa di të shkruash? Jo. Po ti nuk je grek që flet shqip. Po je shqiptar që ke mësuar greqisht. Edhe Shqipja e në shkruet. Ajo ka shkronjët e veta. Ja, shiko. Së, së, ha, ja dhe oja. O, një rumbullakët. O, të, të, ha, shikon? I një viz. Ja, kështu shkruhet emrit në Shqip. Prap. Si urdhëran. Qështë kjo derë që në shkruvë në zhanëse të mbushra me kërsenime? Këtë radhë në e hodhën e hyqemet jurëson e fendi. Për kush, pat njëri? Zhduken si gjindët. Ca jezitër. Kërsenojnë jurëson në Qukurovë se do t'i presin kokën. Arë në udët e bafe. Gjindet, i lamë sokaket në gjak, i mbushëm hapsanet plot, por prap Arnaut Loku nuk ram karar. Shkruaj në gjanë se plot kërsenime, jezitet, gjenet, një pirg me koka kam për të bërë, që të dridhët fëmija në bark të nënës. Nanxar! Nanxar! Gajeret, jurësun e fendi, je ushtari fes islami dhe s'duhet të humbasë shmëndjen. Po që të bëj, po lozë ma fëqiri. Nuk mbanë marë natë loku jurësun e fendi, i ka shkuar thika në kockë. Po që së mbanë shduhet të bëjmë? Duhet të bëjmë mëndja të që s'ne e bëndot shpata.
I duhet hedhur ujë zjarit që është ndezur. Ata kërkoj në kokën tënde, stoj filla. Dhe gjindit i mushet mëndja dhe e ban. Bishën e e gërsuar mëse nga. Ata duan kokë, edhe neve një kokë dhe të japim. Mos fol qa prazë, mori mam. Nuk vlejnë një mi kokë të tyre sa koka një turku. Po nuk vlejnë një mi kokë si në Egjipit, sa vlejnë koka i Rusunit të Gjukarovës. Në Egjipi. A nuk e bëri në Gjipi gjak derdjerë. A në Gjipi të ikë, në Gjipi të fëritet, janë dy gjerët e një lojta për sy të jezitëris. Mëndjen si shpada e ke, mori mami Abbas. Dhe Arnaut Lëku do t'i thotë aferim i rësunit të Qukerovës që vë drejtësi me Kuran të Muhammedit. Urdhri i Rusunit duhet nisesh për udhë. Nesër në mëngjes duhet kesh gdhirë në Janin. Në qytet do të hapin fjalë se ti je dënuar me syrgjyrë. Kuajt të presin tek porta mbrapa kalas. Mirëmëngjes, Xhacile. Mirëmëngjes, Marbir. Qasuni pranë meje për mësim. Penën të marim në dorë, t'i ndihim më sigjor. Tani do të vim, Xhacile? Tani, Marbir. Lajmëroj dhe shokët e futuni nga dyqani Pilos. Mirë. Hyqë me Jerusunit të Qukurovës, ata që bën gjakderdhe që i nëmë të Allahu e mos gjetëshin preje në gjenet, do dënojnë si pasfajt me syrgjyn në akritë të Sirisë. Kurse bukushkallurit në gjipit nga fushat a shashit të Ofionit, do t'i jepen malkimet e gjenemit. Për viktima të qymeti dhe më shirma dhe Jerusun e Fendiu, do t'i japën dima dhe në gjami mami do t'këndoj syre për ta. Rini rahato popull në shtëpit tuaja se ditët e paqes të të shëroj në plagët. Hyqëm i Jerusun... Qeni, Jerusun. Kërkon t'i hedhi hi syve popullit. Do që të dali larë, Katili. Po, në vdekshim ne dhe ata që janë male. Muzaka. A erdo Muzak, të pata thënë që të ruheshe. Ke tri motra për të martuar dhe je vetëmi mashkull në shtëpi. Do të qojë në stanet, nuk të marrë në luft. Kapedan, mos më thuaj atë fjalë. Tribura ka prerë shpata turput nga shtëpia jonë. Dhe pardje bimbashi bëri laktarin që zdo të në shqitet nga mantë.
letë mbeten edhe tri motrat e mija pa martuar. Po që se unë duhet të vdes me trimat. I më të qonë të falura dhe ta bën halal jetën time. Të falura pasë e nëna jote, kapitanesh. Doja më parë të linte një mashkull në rrugë, pastaj të të merri janë qëtë. Kapedan, kështu mund të flasësh po të mendosh se do të ahumbësh luftën. Po të ja ke menduar në njërë se unë mund të ahumbas luftën. Jo, kapedan, kur. Po të mendosh kështu nuk lufton dot. Kush lufton për më më dhe unë, mendojnë gjithmonë se do të fitoj. Shumë mirë the, sepse jeta e shqiptarë gjithmonë ka peshuar nga liria, ose nga vdekje. Me djemë të tilë nuk des kur më dheu, kapedan. Mere djalin qëtë. Aferim të qofë mëre djal. Më preke me ato fjalë trima që the. Po ju mëre djema, a kemi ardhur për të luftuar? Për të luftuar kemi ardhur. Kemi prurë edhe pushkët me vete. Sot po hyni në qetë një ditë të shënuar. Jemi nisur të vrasim bimbashin Gjirokastër. Njo të gjithë dhe trimërin. E di se gjithë se cilit nga ju i vlon etja për akmarje, e dora nuk i dridhet. Po ne kemi menduar që përbim bashkën të shkojnë Hito Lekdushi me Bajram Prongjin. A jemi në një mëndje? Hito ze Bajrami të anjojmë trimërin. Mëndje e mjo kapetan. Qofte bërë pra. Këtë vendim të shkruar me mjë recept të kuqë, do t'ja ebë një dorë bimbashit, që ta marrë vesh se Komiteti për Lirinë e Shqipërisë e ka dënuar me vdekje. Na bëtë me ndërë të matho, kapedan. Bimbashit do t'ja qojmë të falurat një për një. E keni halal, o djema, që këngat këndohet për ju. E po erdi ora jo në trima, me besa besën. Bako, si jeni? Nëna, si është? Mirë jemi. Merak për juve kemi patur. Kemi ardhur për pak, mos e zgjat gjithë. Erdhë të keqen. Hajdeni. Po ti mi jalë, si me je? Mirë mëjnë, nëso. Na mori malit të keqen. Më ndjenë gjithmonë të kjo e kemi pasur. Kemi ardhur nëmë të themi, se nesër do të vrasim bimbashin. Të vrisni bimbashin. Ka marrë vendim Komiteti për Lirinë e Shqipëris. Si doj që të vi punën nën. Ma bej halal qumshin e gjirit tëndë. Halal e pa që bite nënës. Gjitemi sipër.
Qërqis, shkojnë qikë ma tanë të keqenë në ta. Ta ndjeva sënë, po më vinë të turpë nga nëna të vinë antej. Më prisje. Se të gënjej. Kam ka qinet në penqere. Be më rakë për ty. Nuk më gjenë gjëmën nëse ime. Ditën ashtu të në dhëmë, po natës më rjetë në roba. Kje kështu, Qërqis? Mos i gjej mërzitur. Jo. Po si kur ke një halë më tukesh. Kam një halë më i me shoqë. Nesër do të vrasim bimë bashkë. Ti o trëmbe. Jo. Po si do t'a bëni këto Qërqis? Me ja të rojmë, ja të vdesim. Ja të vdesim të gjithë, pja të bëjmë hakmarin për ato që nga bërë i qenë. Doja t'ju shie njërë para kësaj dite. Qërqis. Mos qaj. Kemi yrë këtu një glush burash. Në mes të mizërisë ushtrisë asmit dhe nuk i trëmbim i vdekjes. Mos derdë lotë më i me shoqë, të duha të rimëresh. Nuk do të qaj, po ka pedanë që që stopulli. Ti ishte vatani unë i lirë, dhe unë të meshë me shtëpinë. Kush e di, pase do të kishim bërë një tuvë, dhjem shtë e vajzash. Po jasë pas ka qenë e thëmë. Po mos e t'likshtot zëmë, se t'gjithë e pëjmë për më më dhe.
Na bëj ka bull një rigjao, Jurusu me fendi. Një letër kemi për zotrin tënde. Ruaj urat se do të zënoj koqe plumi. Lere zotin për pastaj. Hito, Bariam, bimbashja i pagoj të gjitha. Një për një, katër herë është i umbi të Hito Lekdushi. Jo lumë të more djema, në nderuat neve dhe gjithë kombin. Që që zi e kishë bën fjallë, djema dovri, njo moj bimba jeshë. Djemo, djemo, dojo, moj vreni, more, bemba, jëshë. Djema, dovrini, bimba, shëtjanë, në rojo, një more, në bajëllë.
Ja në mëroni në balë ki vali i humbu, ja në mi i lojotë. Ki vali u qan mi lot muj kam kërqi i së mërë se i së jë dojotë. Kam qeqi zë më bënë dë moj, se më ngrëjo moj vëndinë në jë këjë mba. Kam në qërë qi i zë le më jë bëndë dë jë mba. Se moj se më ngrëjo moj vëndinë në jë këjë. Aferim u qofto djema, për gjirokastrën në ngrit kenge. Sonte do të rini për darë këte kasodje qarçanit. Nuk na pret ko, erdhëm për të marrë fishek. Po si se doli rada të rish një natë e kur më në kapetan? Po nuk e kemi mirë kështu. Do rinë po jo të gjithë. Do që të mos margjosh, kasodje ime ka vend për të gjithë në kapetan. Po nuk e kisha atë e fjallën. Na duhet të ndajme në dy qeta. Ushtria turke ka dalë male dhe mizëri. Dojmos, kërkoj të marin akt për të qeni që lau e sapet. Zeman, nda u afishe këtë gjithve. Meri, Albir. Ditë mba e shotrim, po plumbit ka marrë thellë. Aj se këto ilaqet e mija do të bëjnë derma. O kapetan, do të bëjnë njëri qa. Dhe do të mos ja kthesh fjallin plakur qarqan. Ja, për atrin e këtyre thive që kam. Merma dhe mua një djallë me vete në qepë. O zigur, o agji. Lepe, papa, më thire gjë? Ja, o kapetan. Zgjidhe një dhe mere me vete. Më nderove lartë, o qarqan. A jeni gati o trimat vinin qëtë me mua? Me zi presim, o kapedan. Duam të jetojmë të lirë në stanet tona. Të mos shkojmë ushtarë për Turkun. Të mos paguajmë gjele. Më merë mua, kapedan. Po të marë zigurin, o qarqan. Allah të qofë. A jemi gati, o trima? Gati, jam baru. E po shkojmë. Apë sytë more birë edhe në zbardh faqen. Je i sigur t'i slambej? E pash vet me sytë e mila t'i faga. Qerqizin me komitët kur u futën në shtëpi. Sa veta ishi? Afro 10 vet.
Azrael! Silahı kaçla! Çerçiz, Mihal, o buranı sen arethoy uçtırıya. Gre onu da diyeyim. Hayre din masara torbunu fişekle. E mora kapetan. Po zigur, zigur, şpejt. Hadi, nizdoni. Puşka, puşka. Çerçiz, ba poşt nga repet. Në shpëtoj Çerçizi Latifaga. Zini Auri! Zer pencerenin tjetër. Rëthojni.
Kapedan Qerqiz Topulli. Jepi armët ti dhe luftëtarët e tu. Unë nuk dua që të vriteni. Në emër të Allahut zotojmë t'ju fal jetën dhe padishau do t'ja pozita për ty edhe për njerëzit e tu. Shkruaj me alë. Largoj të abort, Latif Haga. Dhe lëri djem të emi të shkojnë. Ne nuk jepemi se emi bite Skënderbeut, që luftojmë gjerë në orën e fundit. Shqiptari ditë të vdesi pa zakonit, me nderë për më mëdhenë. Po jeni vetëm një grusht, more, jezitër. Në anxarë do t'ju shkoj. Jemi gjithsej tet vetë. Turqit janë një ushtri jetar. Zemra më thotë se duhet të vdesim për Mamëdhen. Gjithë jeta e shqiptarit janë Mamëdheu dhe pushka. Në emër të Mamëdheu dhe të pushkës, po ju them dy fjalë sot. Liri, avdekje. Si argjoni më kotë fishe këto trimë. Qëlloni në mishë. Unju! Unju Qerqin se do të zërë ndo një plumë. Ruaj e vete më kapetan.
Kishuni! E shna bërë o qërqiz? Na preve krat? Mas u dëshpëroa mi alë, se nuk jam plagosur. Po i cifël gurim goditi. Ates! Ates! Bërë o zeman, po që bërë o trim, si vajte e kape gjyllin ashtu? Bruca e lagur, po të shtrëngohet fort. Bruca e lagur, po të shtrëngohet fort e shuan fitilin se nuk merr ajër. Shtu i shuan në gjyllet turke luftarë të hodon i vicës kur u rrethuan manastirin e Ravenës. Hayreddin! Hayreddin! Foli Mihalit, Hayreddin oca! Hayreddin otrim, bëj guzim. E shdo të këtë jetër o kapetan. Veç një vdekje, për nderë të Shqipërisë. Paqim fatin e ti.
këtu bëhet luft. Dhe kjo luft u takon burrave. Bush një armë të ardhjem për gjakun e Redinit. Në rrugën more qenja në dollit. Këtu i thonë qeta qërqis topullit që ju skuq ju bën me boj. Për më më dhenë, për më më dhenë, vrapo një bura se s'ka me prit. Të vdesim sotë me besa besë, pra në flamurit të kuqungrit. Për dhe në babës edhe të burit, kemi me vdekur sot burërish. E jam biduni këtu këtu, e jam biduni këtu këtu, e jam biduni këtu bashkë me ne. E jam lidhuni këtu, këtu, e jam... U grin ushtarët e islamit, Latif Aga. Vendi është mbytur në gjak. Qërqis topullu nuk ka vdekje. Pas me odjem. Mihal, të dalim se në mbulon mjegullo. Zeman, baj krahët. Ndodhesha unë që të merë janë në luftën e mashkullorës. Se fuqia ime është e dobët për ta përshkruar ashtu si kundër gjajti. Duhet benda e një mjeshtri të vërtet që të mund të përshkrua një këtë luft ku nderuan armët e Shqipëris si në kohët e Skënderbeut. Vetëm atëherë do të mësonte dhe kuptonte e ardhmja e kombit tonë se si e përmbush detyrën shqiptari për më madhen, duke luftuar si që moti, për t'u lënë bive lirin me flamurin e shenjt që të valojnë për mbi Shqipërinë.